Me ish selektorin e Kosovës Rami Adar e kemi përgatitur një listë për shkak se procedurat e aplikimit për viza është dashur kryen diku rreth një muaj e gjysmë më herët. Kuptohet. Mirë po, asgjë nuk është publikuar pa aprovimin e tij. Do thotë trajneri, selektori aktual ka kërkuar një report, scouting report për gjithë lojtarët nga asistentët, atë e ka pranuar, i ka analizuar, i ka shikuar disa ndeshje dhe pas aprovimit të tij, do thotë kjo listë është publikuar. Re, selektori i ri a vije bashkë me bashkëpunëtorët e tij apo cilë do të jetë ekipa e selektorit të ri? Atëherë ne i kemi ofruar mundësinë trajnerit që të sjellë ndonjë nga asistentët ose bashkëpunëtorët e tij. Ai nuk e ka pranuar këtë, ai ka dashur që bashkëpunëtorët e tij ose ndihmës trajnerët e kombëtarës të jenë ata që janë aktual. Do të thotë ka biseduar me ta, ka pas takime online me ta. I kanë diskutuar gjitha çështjet. Është Arnori Foti? Jo, Arnori Foti nuk është. Momentalisht është Buja Loci, drejtori Sefaja dhe Andrian Rashica. Okay. Mirë, po pas përfundimit të dy ndeshjeve, ne do të ulemi me selektorin e Kosovës, do të bëjmë një analizë dhe do të shohim nëse ai është i kënaqur me gjithë emra, nëse ati duhet të shtojë ose të ofrojë ndonjë emër tjetër, do të thotë janë duart janë të lira për të dhe ai mund të vendosë çka do që është më mirë për ne. Okay. Ka pasur në fakt polemika apo i quajmë reagime nga bashkimi se përket një basketbolist Zlatin Morina i cili nuk është ftuar për këto ndeshje nga procesi. Si cilësoni këto reagime të klubeve kur një basketbolist i tyre nuk ftohet në basketbol ndoshta ndodhin moral, mirë po në futboll këto janë Unë e kuptoj. Vetëm nga klubët, po nga menaxherët, nga gjithë. Do të thotë reagimet janë shumë normale, edhe ata janë shumë të thirrë që të reagojnë. Ne kemi ftuar ata lojtarë të cilët shtabi teknik ka menduar që janë adekuat për të qenë këtu. Altin Morina ka qenë më herët pjesë e përfaqësuesit të Kosovës. Altin Morina asnjëherë nuk i është mbyllë dera e kombëtarës, do të thotë ne edhe në shkurt do të kemi ndeshje të tjera. Ati çfarë i duhet vazhdoi të performojnë këtë nivel, sepse ne, sidomos përfaqësuesia e Kosovës në basketbol, nuk e kemi luksin që të mbyllim dyert për ndonjë lojtar, kështu që tendenca për t'i dhënë ndonjë kohje tjetër kësaj mos ftese nduket se është e pakuptim, ndërsa pjesa tjetër ju garantoj që nuk ka të bëjë me asnjë arsye tjetër vetëm me vendim shtabi teknik. Okej, okay, a janë raportet e mirë ndërmjet bordit të federatës me klubet? Klubet e Superligës, klubet e basketbolit, përgjithësi. Unë nuk e moj mendoj herë që ka pas relacion më të mirë në mes federatës dhe klubeve. Po për shkak të këtyre reagimeve s'u pëndodhin, pra të pyta për shkak të reagimeve siç ishte fjala për Altin Morinën nga bashkimi. Po ne nga klubi basketbolit bashkimi kemi ftuar tre basketbollistë tjerë, do të thotë në qoftë se do të kishte ndodhur që ne ta anashkalojmë atë si klub, nuk do të kishim ftuar tre basketbollistë tjerë të po, klubi basketbolit bashkimi. Alen Bunjoku, Meritani Smojli dhe Samir Zekici, kjo tre shoqërie nga bashkimi. Po. Okay. Cilat janë synimet të dy ndeshje? Cilat është luaj me Zvicrën me 21 nëntor, më pas ullëtojnë në Irlandë me 24. Pak, të dy ndeshje dhe t'jenë në ullëtim? Të dy ndeshje dhe t'jenë në ullëtim. Synimet i kemi qarta, qysh se i kemi mësuar kundërshtarët i këti grupi dhe tëtë mendojmë se kemi kvalitet dhe mund t'ja dalim që ta fitojmë këtë grup, nuk do t'jetë e letë as pak. Përkundër fakti që kemi mposhtu Zvicrën, siç e mani me ambitin e kaluar, në dy ndeshje, njërën nga këto në dy ndeshje, kemi arritur rezultatin më pozitiv në histori të përfaqësuesit Kosovës, kemi mposhtu me 26 ose 27 pikë diferencë, prapë se prapë kjo nuk është garanci që ne do të shkojmë atje, do të kemi ndeshje të leta. Po besoj që në qoftë se arritim ta mposhtim Zvicrën ndeshjen e parë, kjo fitore do të na ngrejë edhe motivimin edhe do të shkojmë edhe në Irlandë për të fituar dy ndeshje. Po në fakt edhe Irlandën e kemi mposhtur 83-76. Irlandën e kemi mposhtur gjatë ndeshjeve të shkurtit. Këtu vlen theksohet se gjatë këtyre ndeshjeve kemi pasur mungesë të katër basketbollistëve. Të katër këta basketbolist janë potencial për qenë lojtarë të peshqir sport, e kem fjallën për lojtarin naturalizuar Dominik Artis, për Valon Bunjakun, Lis Shoshin dhe Erjem Kastratin, të cilët shpresoj që do ta përfundojnë këtë cikël garus deri te fillimi i përgatitjeve pa ndonjë lëndim, të gjithë do të na bashkangjiten, të gjithë e kanë konfirmuar dhe besoj gjithmonë siç e kam thënë gjithmonë,
sa herë që përfaqësuesja e Kosovës është e kompletuar dhe nuk ka probleme me lëndime, mund të synojmë që të arritim rezultate pozitive. Okay. Kjo është lista e gjerë, në fakt, e kombëtarëve të Kosovës. Kjo do të shkurtohet në 12 basketbollistë? Normalisht. Trajneri e ka dhe një opcion tjetër, cilën ja kemi ofruar. Trajneri në qoftë se mendon që mund të marrë ndonjë lojtar, si të 13-ti ose 14-ti, mund ta marrë me vete, sepse pas përfundimit ndeshjes po, do të hapet mundësia prapë që ndryshohet rosteri. Okej. Kështu që mund t'i vendosë ata. Ka në rregullat e FIBA-s apo? Rregullat e FIBA-s do të thotë rosteri mbyllet 24 orë para ndeshjeve. Pastaj pas përfundimit ndeshjes po hapet prapë deri në 24 orë para fillimit të ndeshjes së dytë. Do të thotë që edhe dikush që nuk është fare në këtë listën e gjerë. Jo, kjo. Të ndryshimet bën tek kjo lista e gjerë, gjithashtu. Ne lojtar do t'i përzgjedhim pikërisht nga kjo listë, okay. Po mendoj që ka lojtar të mjaftueshëm, të cilët mund të luftojnë mes vetë dhe ta përmbyllin 12-shën përfundimtare. Siç e dini, klubi basketbolli Trepça do të zhvillojë ndeshjen e fundit të FIBA Europe Cup në Skoci dhe basketbollistët e tyre, tre basketbollistët e tyre do të na bashkangjiten 2 ditë me vonesë. Në përgatitje, po ashtu edhe Dominik Kartis me datë 17 do të zhvilloj ndeshje ndaj Parisit në Ligë Franceze, ai vetëm 2 ditë para udhëtimit do të na bashkangjitet këtu. Mirë po, këto janë kuptueshme, angazhimet e tyre në klube janë primore, ndërsa FIBA Windows zyrtarisht fillon me datë 18 nëntor, atëherë kur ai do të na paraqitet tek përfaqësuesja. Kur fillojnë përgatitjet? Me datë 12. Do të fillojmë këtu, po do t'i kemi diku rreth 8 ditë përgatitje.